Mirë se vini në kantierin e Qendrës Kombëtare Kulturore të Fëmijëve. Qendra goxha bina, bukur shumë. Është 9 kate për kulturë, fëmijët, rrethe artistike, gjithçka. 7000 metra katror, funksionale për gjithë aktivitetet e mundshme të gjitha moshave të të vegjëlve. Kjo diferenca këtu e ngjyrës betonit? Po, diferenca është edhe në faqet fasadës, se fasada është kemi një tip aty që është e pjesë. Po, po, do shkoj ashtu. Edhe brenda, po. E brenda do jetë e dukshme. Dhe ka pasur i shkallëve. Po ajo nën? Ajo nën është kështu. Kjo ngjyrë. Do jetë si kjo, jo si ajo e bardha, jo. Po, kështu. Përshëndetje. Paska marrë formë, ë? Paska marrë formë. Sipërfaqe e jashtëzakonshme, shumë multifunksionale, me shumë hapësira, me aktivitete që mund të bëhen në mënyrë simultante, edhe këtu dhe lart dhe në tarracë. Ana andej duhet kamba, domethënë, ka kanë diçka dhe andej është më shumë teknike, kjo do përdoret edhe për publikun, do ngjitemi lart, ku mund të shihni lart është skena, do e shohim lart. Projekti është belg i XDGA-s me po, po. një partner shqiptar. Projekti është shumë interesant, por është edhe shumë sfidues. Është nga ndërtimet më të vështira, më komplekse. Sidomos pjesa teknologjike e skenës edhe fakti që skena ka dy po, funksione, dy përdorime dhe brenda dhe jashtë me një portë të madhe e cila hapet për nga parku. Pjesa e instalimit makinerive. Është spektakolare. 370 vende, por meqenëse është konceptuar që të jenë dyshe, familja mund të jetë për shembull nëna me dy fëmijët, dhe mund të nxërë më shumë se kaq gati trefishin e këtij numri kur janë fëmijë. Do ketë një amfiteatër, domethënë ai një mund që sot e shohim që është natyralisht i rëndë, do mbushet deri në kuotën, domethënë nivel. Po. Në kuotën e skenës, pastaj e njëjta skenë është platformë. Po ajo do vi, do vi deri këtu, do mund Do vi deri këtu, dhe ndërkohë do, do mund të do ketë të shfaqje jashtë. Tani po punohet, po përfundon karabinaja, pra jemi në fund fare të betonimit të sëllitës fundit. Në katin lartë mbi skenën kemi një auditor që mund të përdoret paralelisht për shfaqje të vogla, për po, po. prova dhe hapësirat e tjera do i japin kësaj qendre edhe mundësinë për të bërë paralelisht kurse, piano, balet, skulpturë, pra dhe njëkohësisht po mund të bëhen dy shfaqje paralele, pra dhe këtu dhe këtu. Kur parashikohet të përfundojë? Tani si ndërtim, se ndërtimi është në vete dhe skena ka ato vështirësitë e veta deri në përfundim, pritet ta përfundojmë deri në fund të vitit. Kurse që të jetë funksionale, bashkë me instalimet, ndriçim, audio dhe gjitha, deri në pranverë të vitit që vjen. Sepse paralelisht duhet bërë edhe trajnimet e stafit, pra këtu me përmasa të tjera. Këtu sfida është, sfida është të krijohet stafi komplet, sepse kjo nuk mund të jetë Ne kemi drejtoresha e re e qendrës, e QKKF-së, që është zgjedhur me konkurs nga Këshilli i Ministrave dhe kemi shumë besim që po punon shumë mirë. E po kjo është tjetër gjë kjo. Shumë e madhe. Kjo është tjetër gjë. Po bëjmë një, kemi bërë një plan biznesi dhe për menaxhimin dhe shtimin e organikës, sepse duhet dhjetëfishuar. Jo, jo, po këtu është tjetër gjë fare, po kjo është edhe shtimin e kurseve, sepse kjo do, kjo do gjithë llojet e kategorive dhe do vërtet mësues. Domethënë mësues të arteve të bukura, mësues të skenës. Institucioni mirëfilltë, arti, kulture, edukativ. Edhe do njerëz të dedikuar, edhe njerëz të mirë paguar. Pastaj do dhe aktorë, do regjisorë, do kjo është një, kjo është qendër europiane kjo, kjo nuk po, është po, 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 teatër. Kjo është madhja në Ballkan absolutisht, për në mos në rajon. Ballkani nuk ka si kjo. Po. Du, edhe, edhe duhet, duhet që tani filluar kontaktet me qendrat simotra, që janë, unë kam fol pak edhe me suedez, me spanjoll, me këta, që i kanë këto, filluar kontakte, se duhet të ketë program ndërkombëtar kjo, nuk mbahet dot kjo me program vetëm vendas. Është e pamundur. Ndërkohë nga ana funksionale do fillojmë që themi dhe brenda vitit një pjesë e stafit dhe gjithë strukturat të futen dhe të ambientohen me mjedisin, pastaj pranvera do jetë vetëm për pjesën e Po, skenës tek- pastaj teknike. teatri kukullave si do apo do vazhdojë pjesën e vet teatri kukullave? 80% do alokohen këtu sepse dhe teatri mund të bëjë shfaqje këtu. se këtu Po, ka mund të gjithë bëj shfaqje, gjithë po, po dhe edhe atje mund të vazhdojë. Atje është lokacioni kryesor. Po. Se atje është Se kjo duhet kaloj në një nivel tjetër, kjo nuk dhe, kjo... Më moderne do ketë qasje tjetër, sepse skena atje jep mundësinë për shumë gjëra. Megjithatë teatri do vazhdojë Edhe për mosha më të mëdha këtu, për një numër më të madh pjesëmarrësish. Kjo duhet shumë bërë, artistë. kjo, Teatri do jetë thjesht teatri, jo ashtu siç e Dhe përdorim. kjo, kjo kërkon edhe një kombinim shumë, shumë të mirë me, me Ministrinë e Arsimit, me shkollat, në mënyrë që gjithë ajo art e zeje Edhe me të bashkimin ketë, ta aty. ketë këtu si tempullin e vet, domethënë që këtu të vinë ata më të mirët, bëjnë konkurset, bëjnë shfaqjet, bëjnë festivale. Të gjitha programet po jepen tani për interioret, për të gjitha detajet, finiturat. Po është Po. madhështore, ha? Po, po, është spektakël kjo. Edhe skena për herë të parë është me rrota fiks, që mund të lëvizi gjatë gjithë kohës, brenda dhe jashtë. Edhe është shumë high tech që të jep mundësinë të bësh edhe gjëra edhe për të rinj, jo vetëm për fëmijë. Edhe është punuar mirë. Është punuar mirë. Kush është inxhinier? Kush është krye inxhinieri këtu? Inxhinieri këtu. Keni bërë punë shumë mirë, realisht. Tani duhet me duhet me mbajt këtë këtë Ne jemi në bashkëpunim me supervizorin, me projektuesit gjatë gjithë kohës. Nga qenë se supervizioni se dhe është projektimi, është punë e vështirë, Është është shumë e shumë e vështirë. ngatërruar. të gjitha këto betonet do të jenë façadista dhe do lyhen me një primer me bazë ujë që të mbrojnë edhe të japin Pak a dhe shumë, ngjyrat. pak a shumë ajo do jetë, ajo do jetë gjëja, ë? Pak a shumë. Dy nuklat e shkallëve janë me E kanë bërë në kontrast ata. janë me çimento të zezë. Po. Edhe të gjitha shtresat e dyshemes janë me ngjyra. Këtu kemi roz, sipas Po kjo po po këto Kjo do jetë kështu, vetëm do lyhet me një primer me bazë ujë, që për mbrojtje dhe mos ekspozim ndaj domethënë domethënë të zeza do jenë këto dyja. Po, vetëm dy nukla. Kjo këto do rrinë kështu. Gri. Bu, shumë ekstravagancë e madhe. Po poshtë çfarë materiali do jetë? Kjo është me dysheme betoni me ngjyrë. Kjo e ka me roz dhe është i rashinuar me Është si ajo, me a. guri, me guralecë. Tani bëjmë për çdo betonim, ne bëjmë mosat dhe marrim aprovimin edhe nga supervizioni edhe nga projektuesi. Po për pjesën e gjithë instalimeve të brendshme, ato që janë Të gjitha impiantistika është në rregull, kemi aspirimin. Jo, e kam fjalën që si apo ja, ja do duken kështu. Po. Edhe do mbulojmë me tavan varur në pjesë A, do që ketë janë- tavan varur? Patjetër që është i alternuar me lloje të ndryshme. Në ca vende është me syngjer, ca vende është me gila inoksi, ka të ndryshme. Do ka tavan varur, se Po, këtë po, desha me patjetër, pyet. Patjetër. Në këto pjesët që s'është janë të dukshme, janë vizibile. Qartë, qartë. Për herë të parë do kemi edhe një punishte më në fund, ku do shërbej jo vetëm për qendrën dhe për teatrin, ku do bëhen kukulla dhe rekuizita, po mund të shfrytëzohet nga gjithë të rinjt, edhe Këtu kemi dhe studentë kurse akademisë funksionale. arteve. Një kat është, ju e dini më mirë teknikisht që do përdoret magazinime, do të thënë ka hapësira pa fund që mund Jo, më po kjo është, kjo është, gjigande. kjo është fabrikë. S'ka pas asnjë një punishte të tillë. ka dhe katin minus që do jetë po ashtu në funksion të arkiva, magazina e gjë. Kurse Ka një pjesë të platformës që është e lëvizshme, që nëse ka shfaqje të madhe skena ë, zmadhohet. Ndërkohë kur shfaqje më të vogla shtohet numri i karrigeve, pra do jetë portabël. Ndërkohë kjo është ajo mbi auditorin pastaj, kjo është si Është tjetër hapësirë atje. brendshëm në kat lart, Po, po. në katin e 5. Këtu do jenë salla, Po në, klasa. në, në finale fare tavani është me e, ka dritë nga lartë? Po. Po. Është i hapur. Është Historinë vete domethënë nga ana inxhinierik. Ajo është tjetër Kjo këtu është pjesa e pasme nga parku. Nga ana inxhinierike ajo është histori në vete. Këtu është pjesa e pasme. Projektin e kanë dhënë që do të bëhet me një platformë të lëvizshme. Po, po. Histori në vete. Po. Ajo, ajo është shkencë në vete. E bukur ta thush, po Kështu do bëhet pjesa tjetër apo vetëm ajo do rri ashtu? Ajo do vishet. Vishet të gjitha. Jo, po kjo muret apo se i pyeta dhe gocës parë. Po. Muret do rri kështu siç janë. Do bëhet termoizolimi, po, me, po do bëhet ashtu. E ze, si e, e me jo, nuk do duket fare ajo. Ajo s'do duket se po do... të dy faqet e një refleks e ka se këtë me vrima, edhe një refleks jo, e ka po, të brendshëm. Ato me vrima janë vetëm në pjesën ku janë vetratat e aluminit. Ah, ah janë. Kurse dy pjesët anësore të fasadës, kjo dhe ajo që janë kallkan, do bëhet me me atë veshjen të onduluar. Po shumë spektakolare është. Gjitha këto fashatura 10 cm janë dukje. Shumë spektakolare është. Edhe do jetë shumë do jetë shumë imponuese. Tani këtu kemi edhe një portën e ndërtimit që hapet si porta të garazheve, hangareve të avionit. Që është 30 metra, gjithë gjatësia dhe hapet komplet si portat e hangareve të avionit. Ka pak edhe si ato kështjellat e vjetra që Kemi një këtu, kemi edhe... E ke dhe andej, po, e ke dhe andej atë, po. Po pjesa e bibliotekës, ku i bie të jetë përse këtej, më duket, po. Ja, si që është vizatimi atje. Kjo është majtës, biblioteka është djathtë. Po, po, duhet bërë një rigjenerim në atë zonën aty.